Po si mas aty në hulumtime që i kumë bëhon dhe shenime kumë marë hulumtime shumë vjetë, mu më dalin 94. Me dy ngjarje të ki fjallë? Me dy ngjarje, me 94. Do më honë ngjarjen e dytë 1913, po dalin 76. 76 edhe... 18 ngjarje e... E pa. Te këto 76 janë edhe fshatit shush, sa janë fshushve janë... si pas informatëve? Janë 2-3 shushve, është hoxha me Mulla Arifi. Mulla Arifi, me vlavin e vetë me vlavin e vetë, po. O dhe gjemë. Na kemi morë informata se është ndërmorë një iniciativ në dikur vitin 1989 pe e kremit Muratit, e krem Brahimit, dhe aj pas ka thirë pe gjitha lagjeve, pleqët asaj kohë që kanë qenë gjallë, mu shënu emat me një regjisër se kush janë ata të vranë. Edhe një për pjesëmash dhe keni qenë edhe ju personalisht, edhe si pas një informata që kemi ju dhe keni mojtë proces për atë takim. Shka kujton të i për atë? Na i kemi punu edhe kemi identifiku shumisen e atyne masakruve, po ta është i përmes me thonën njëst ta mahalve qera, jo po anonikak, jo ka hataja të atonë. Kemi bon me ndu, me thiren, prej 4 lagje, prej 4 mahalve, përfasus, ma pleqë. Aty, ka qenë, edhe hoxha Mulla Fajili, gazetari Sherifi Miri, ka qenë korespondent të Sherifi Bujkut, edhe ka morë shenime. Tani prej pleqëve, prej 4 mahalve, ka pas përfaqësues. Edhe i kemi lezu emat, edhe shumë pak ka pas vrejtje aty. Ska në dhonë vrejtje. Edhe kemi lezu emat, edhe kemi lutë ata nëse kini nëj vrejtje, nëj plëtsim. Bina 10% kanë qenë sakta, kanë s'ka probleme. O kuptohet, e disa s'kanë mujtë mi ditë dhe plesh, 1% dhe vogële. E këna bërë ato me qëllim që, mos me thonë, t'ardhmen, se këta kanë punu, shë kanë dorë vetë, si fa punë. Në të fa regjistri, që kemi bërë na, që është realja, jo së di shka skipse me bërë, me falsifiku. Edhe ma shumë kanë kodro vetë edhe i mero vetë, as më dhe kanë ma pak. Pa ishë edhe dorësën kur banët, këtë nuk hanë barabarë. Edhe në luftë kur banën, nuk vratë, vritën të gjithë, dikush vratë, dikush pështashë. Edhe këto. Fati ka qenë që ashtu një gjallë që ka pas ma shumë, dikush ma pak. E arsyje të në egzistojnë, pëse dikosh ma shumë ma pak, se dikosh ka punu në ashtë, ka punu në ashtë, për që ato, ka pas reagime, për që tonë dhe kemi ngesën e kemi qitën emnat aty, po. Kush, a mënësh me i lezu emnat që i kanë dhonë pleqë të nodën e basit e kreme kërën Brahimit për të vramët e vitit 1912, 1913, cëllë temë në i kanë deklaruat asë i persona që i kanë post një vëri që i janë vratë? Po i kemi na... Se ju keni mojtë edhe proces verbal në atë nejë të kanë post pleshë shumë të gjitha mojtë. Po i kemi verifikume, i kemi pasirë njerëzit përfasus të lagjeve, mi verifikua ka gabime, s'ka ata ma pleshë janë, kanë qenë fshatë, disa nuk janë, kanë dihë. Nuk patën dhonë ashtë të vrejtje që me thonë, këtosë. Nuk në regëllë asë po pajtun me to. Prezent ka qenë edhe gazetari Sherifi Miri, Mulla Fajili, edhe kemi lezu këto, qëto janë emat. A më nëshme lezu emat? Qdo dy korek, qdo 7-7 orë, qdo bajam, për vjetori lidhës, për zërejnit, shaka posë në kemi festu. I kemi bajt ato, ka ndohë krejtë, o shalë dhe va, ndohë këtë menë, a merë, me një të obim, mësë kështë gëmë 5.000 vejtë. A ditë të konë aty edhe,
prezent ka Andreas Mamoni, profesori i Bugost Politik. E tytëna i kanë morën në Sufin edhe Gjevatin, mos i shpëndohë të bimi, se na e lamë, tha, po u kry puna, ata shkuun, tha, këthejmi prapë. I gjoni organizatorët, thasha një shka, shfar organizatorët, në përshpija, që ati që ti vyjim, a vjen në mërë të shpija, vëllë s'ta u pritë këto, ha? Edhe i kom thonë të me tipi në sofa dhe gjema tikni, ja u ka më ka 30 bërë këtë, ka djenë bërë gosë politikë.